Sigurisht që ishte një mesazh miqësie midis popujve dhe ai e dinte që nuk ishte shumë i mirëpritur në Greqi për këtë vizitën, madje shumë prej të cilëve thanë se ishte i paftuar, se më pyesni mua kjo ishte një deklaratë e gabuar. Gjithsesi unë mendoj se Edi Rama e kupton se është një çast i mirë midis dy vendeve dhe ai dëshiron që ta mbyllë këtë kapitullin e zi me çështjen e Fredi Pelerit dhe dëshiron dhe si pas situatës aktuale, ka mjaft gjasë që Zoti Beleri të zgjidhe të Parlamenti Evropian dhe bjetë akord me ju që kjo është një përpjekje për të marrë votat e krahut të djathtë, duke vënë atë si një kandidat, dhe unë mendoj se Rama u sol si një mik i mirë dhe i sjellshëm, dhe i tha se kemi më shumë gjëra të përbashkëta që na bashkojnë dhe ne duhet të punojmë së bashku për të adresuar ndonjë problematikë, ndonjë çështje në mënyrë që të ecim përpara. Sigurisht që kjo nuk ka bërë qenë e lehtë tani më, sepse nuk kam ndjekur diskutimet tuaja dhe ju keni përdorur disa çështje në çamërisë. Unë e di që të gjithë ministrat e jashtëm e kanë përmendur çështjen e çamërisë, herë takojnë ministrat e jashtëm. Megjithatë, për Greqinë nuk ka asnjë çështje çamërie. Pikërisht. E di që nuk është ky rasti me Shqipërinë. Pra edhe nëse ne duam të flasim për të ardhmen, çështjet e të kaluarës, të cilat ngrihen her pas here në këtë diskutim, nuk janë pjesë. Dhe më pas mendoj për media në greke, fjala propagandë që përmendeshë pak e rëndë. Ne duhet të kuptojmë kontekstin dhe po ashtu për media në greke dhe për publikun grek, Edi Rama është i keqi. Edi Rama është i keqë për këto 20 vite, kjo është e vërteta. Edi Rama është përgjegjësi për rastin Beleri. Pra kjo histori më vjen keq, për sëri. Do me thënë, i keqi për çfarë, përveç rastit Beleri? Jam duke folur për Beleri. Ah, okej. Okay. Jam duke folur për Beleri, sepse për një vit të tërë, kjo histori bën bujë, është lajmi kryesor, dhe për media greke, për publikun grek, edhe i herë, nuk po tham që është saktë apo e gabuar. Jo, e kuptoj që jenë në nivelin e pasqyrimit të atyre dinamikave që janë në Greqi, pa bërë komente nëse janë të mira, të drejta apo jo.